Thonë që Kosova dhe Shqipëria janë dy kombe. T'ju vit turp, ne jemi një komb dhe kemi dy shtete, sepse fatkeqësisht kështu kemi përfunduar. Thonë që Kosova ka flamurin e saj. E dim, e respektojmë dhe e duam shumë, sepse flamuri sot i Kosovës përfaqëson pavarësinë e saj nga Serbia. Dhe gjithë shqiptarët e kanë dashur pavarësinë e Kosovës nga Serbia. Por ai nuk është flamuri i zemrës i shqiptarëve të Kosovës, sepse shqiptarët kanë vetëm një flamur, flamurin Kuqe dhe Zi. Ai është flamuri që ka luftuar Isa Boletini. Ai është flamuri që ka dhënë jetën Adem Jashari. Ai është flamuri që gjithë ne jemi të gatshëm të japim dhe jetën tonë. Të gjithë ju që dilni në studio televizive dhe thoni që Kosova dhe Shqipëria janë dy kombe, jeni tradhtar dhe nuk e doni atë dheun. Juve vetëm turp t'ju vi. Sepse shqiptarët e Shqipërisë dhe shqiptarët e Kosovës kanë një gjak, kanë një gjuhë, kanë tjera tradita, sepse ne jemi vëllezër që historia na ndau. Dhe jo vetëm ata. Ne kemi shqiptarët e Luginës Preshevës, kemi shqiptarët e Maqedonisë Veriut, kemi shqiptarët e Malizi, kemi shqiptarët e Greqisë dhe shqiptarët kudo që jetojnë. Ky është kombi i miliona shqiptarëve. Ky është kombi i flamurit të Kuq e Zi me Shqiponjën dy krenare. Ky është kombi dhe flamuri që dëshmorët dan jetën. Dhe për gjithë ju që thoni të kundërtën, turp t'ju vi dhe historia do ju mbajë mend si tradhtar. Se tek shqiptarët e Shqipërisë dhe shqiptarët e Kosovës rrjedh i njëjti gjak në vena.